dhe prim arbitrar të jetë të dyshim të dhe hakmarës të Zotit Ramë. Dhe këtu me që erdhëm të hakmarje, pa? kemi dhe një dimension të tretë, dhe pasaj do kaloj të e këtë dyti, me që, që se do të më lejoni. Kush është dimension të tretë? Dimension të tretë ishte me një herë, pas shpalje së rezultatit zgjedhor në himarë dhe fitore së Zotit Beleri. Fadromat e... E kemi trajtuar, të po. E kemi trajtuar, trajtuar, po duhet të teksojmë edhe një herë, vajtëm të prona e babajt të një prej numëruesve. Numëruesve, po, e bërë cili... dhe zoti Bushati, këtu kam patur... Ka kryer qëfar, më një detyrim, që... ligjon, e, e kuptoni që jemi në kushtet, që në shumë komunitete, nuk gjenden numërus me prerogativat e ligjit që duhet të kenë arsim të lartë e të tjera, e të tjera për të plotësuar numërin e numërus. Dhe ty ku e gjenë, dhe kryen me devot shmëri e tyre për të numëruar saktësisht votën e sovranit, të nesërmen të vinë strukturat shtetërore. E, e qartë, e kemi, kemi të rekuar dhe, dhe këtë moment. Flasim për qështje juridike, flasim për qështje politike. Qështja themelore është një qështje humane. Zoti Padeliko Kaveshi është një situatë të jashtë zakonshme shëndetësore. Nuk ka mbushur ende vitin që ka bërë transplant zemë. Në periuda të caktuara kohore, miret kryet biopsi në zemër për të parë se sa dhe se si funksionon për shtatë e transplantit e qarri, në organizmë. Pra ju jo thonin që nuk duhet mbajtur në burgë, jo vetëm që nuk na... duhet të ishte mbajtur në burgë. Luhet gjdo sekond me jetën e ti. Gjdo sekond luhet me jetën e ti. Dhe më lejoni që të falenderojnë nga an, njëra anë disa mjekë të cilët me një humanizm ekstrem i kanë shërbyrë, me lejoni të denoncojnë nga anë atjetë. Disa mjekë të tjerë të sillët sillën në rastin konkret me një mentalitet policor Këtë shumë largë asaj në... frimës së bluzës së barë që duhet të karakterizojnë. Do këfizohem me kajtë. Okay. Êshtë momenti që në qofë se nga dëgjonë dhe ku shdo që nga dëgjonë duhet vën alarmi, duhet të jetë në duart e atyre që ndjekin shëndetin e ti. Merë 32 medikamente, plot 32 medikamente në ditë. E qartë, e... sasia e të cilave nuk është e një sot me pas 5 ditësh. Dhe kjo përcaktojnë nga analizat që nuk mund të bëhen këtu, nuk mund të bëhet në Selanik, në Athin, kryen vetëm në një spital që është nga të rallat në Evropë, në Onassis. Në kjendën kardiologike Onassis. E qartë, e, jo, e, e burik të denoncimë dhe po embajnë me brutalitetin ekstrem në situata ku jetë ati është Çdo sekondë po kalon në rrezik, në rrezik, e qartë.